الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فلندريم ذا الأذريمة إتاكوين الله عز وجل أتا فلندرويم ريتي ذا فتن بريتين ديم ذا فالك ركويم صلوات ذا سلامة يدرويم محمد صلى الله عليه وسلم باشا ذا مشير الله عز وجل شوف بفاميل نتي mbi shokët e tij sinqert besnik dhe mbi gjithë ata që e pasojnë ditën e dytën e gjykimit. Nderuar Allahu të nderuara motra, jemi në ciklin e ligjëratave, tefsiri i thjeshtuar i librit të Allahut Azza wa Jall, Kur'anit famlar. Jemi në tefsirin e thjeshtuar të surës Naba, në pjesën e dytë të tefsirit të kësaj sure apo pjesa e dytë e ligjëratës, dhe sot do të fillojmë nga ajeti 17 aty ku kemi mbetur i kësaj sure. Pastaj Allahu subhanahu wa ta'ala, pasi që sqaroi dyshimet të cilat i kanë pasur idhujtarët për ringjalljen edhe daljen para Allahut Azza wa Jall, pasi që ceku Allahu Azza wa Jall krijimtarinë e tij të përsosur të qiejve, tokës edhe kështu me radhë, Allahu subhanahu wa taala u tregoi këtyve që nëse besoni edhe nëse nuk besoni ta dini që ka më ardh ajo ditë e vërtet, ditë e madhe, dita e gjykimit. Tha Allahu Azza wa Jall në këtë sura ajeti numër 17, inna yawmal fasli kana miqata, dhe se dita e gjykimit është e caktuar, pra e ka caktuar Allahu Azza wa Jall se kur do të jetë kjo ditë, kur do të vjen kjo ditë, edhe nuk e din askush këtë ditë pos Allahut subhanahu wa taala. Është ditë e cila ndan të padrejtin, është ditë e cila ndan të vërtetit nga gënjeshtarët, është ditë e cila ndan ata që kanë qenë hipokritë nga të sinqertit, është ditë e cila ndan pra xhenetlit dhe xhenemlit, është ditë ku merret haku i njerëzve në mes vete dhe nuk mbetet asnjë krijesë pra pa ja marr hakun atij apo asaj që i ka bërë pa padrejsi. Miqata është e caktuar, pra e ka caktuar Allahu subhanahu wa taala, dhe kjo është e njohur për Allahun Azza wa Jall se kur ka më qenë kjo ditë. Allahu Azza wa Jall tha yawma yunfakhu fi s-suri fatatuna afwaja, është dita që i fryhet surit e ju vini grupe tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Për të arsye ulemaja kanë thënë që kjo është pra nefkhatul kemi dy lloje të fryrjes së surit. E para prej tyre është kur i fryn Israfili surit, pra vdes çdo krijesë që ka krijuar Allahu Azza wa Jall, edhe nuk mbet asnjë, pra para që në këtë tokë pa vdekur pas asaj që ka caktuar Allahu Azza wa Jall, me le thuhet që mbetet një vetëm Xhibrili dhe mbetet vetëm meleku i vdekjes. Pastaj Allahu urdhëron që edhe Xhibrilit t'ia merr shpirtin, dhe pastaj Allahu Azza wa Jalla pse e din e vet melekun e vdekjes, a ka mbet ndonjë tjetër dikush prej krijesave posteje? Atëherë ai thotë jo, vetëm un kam mbet. Atëherë vdes, pra edhe urdhon edhe melekun e vdekjes që të vdes, dhe Zoti xhelalu ala pastaj thotë limanil mulkul yawm, i kujt sot është sundimi absolut, lillahi al-wahid al-qahar, pra është i Allahut Azza wa Jalla i cili është i gjithë fuqishëm subhanahu wa taala. Andaj kullu nafsin dha'iqatul maut, çdo shpirt pra do ta shojë vdekjen. Pra kjo është fryrja e parë e surit ku Israfili fryn dhe vdesën që gjitha krijesat që ka caktuar Allahu subhanahu wa taala apo i ka kriju, edhe mbetet vetëm ajo që don Allahu Azza wa Jall. Dhe pastaj kur ti merret shpirti, pra edhe atyre që Allahu Azza wa Jall i ka lënë pa u marr shpirti, pastaj kjo është pra fryrja e parë. Kurse fryrja e dytë e surit, kanë thënë ulemaja, është fryrja kur Israfili fryn në sur dhe ringjallet çdo gjë që ka qenë në varre, çdo gjë që ka vdekur dhe është i varrosur do të ringjallet para Allahut subhanahu wa taala. Dhe është për qëllim yawma yunfakhu fi suri, pra është për qëllim kjo ajet kuranor, fryrja e dytë, yawma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja, pra dita që i fryhet surit, pra fjala fryrja e dytë nga Israfilit, e ju vini grupe tek Allahu Azza wa Jall, pra për të dhënë llogaritë tek Allahu subhanahu wa taala. I dërguari Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, hadithin që ka transmetuar Abu Huraira dhe ka shënuar Buhariu dhe Muslimi në sahihun e tyre, u pyet pejgamberi alayhi salatu wasalam, kam baina nafkhatain, sa ka dallim apo hapësirë dhe ku mes dy fryrjeve të surit? Tha pejgamberi sallam 40. Dhe Abu Huraira, pasi që ka transmetuar këtë hadith pas vdekjes së pejgamberit alayhi salatu wasalam, e pyetën Abu Hurairen, a ka pas për qëllim pejgamberi sallam 40, a ka pas për qëllim
pejgamberi sa 40 ditë apo ka pas 40 muaj. Atëherë Abu Huraira refuzoi të ja përgjigje, nga se Abu Huraira thot unë në këtë formë kam dëgjuar pejgamberin alayhi salatu wasalam, edhe nuk dua të jap përgjigje nga ijtihadi jam, edhe nga dia jemi, nga se kështu që kam dëgjuar nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe pse ka dietarë që thonë që ka 3 lloje të fryrjes së surit. Afwaja do thot vini grupe varësisht prej njerëzve sipas veprave të tyre. Disa prej tyre kanë qenë prej të parëve, që do thotë do të jenë fituesit, nga do të jepet libri nga dora e djathtë, e disa prej tyre do të jepet libri nga dora e martë, dhe varësisht nga kategoria e imanit edhe kategoria e nifakit, pra do të vinë njerëzit atje kanë pas besimtar të nështruar ndaj Allahut azza wa jall, kanë pas hipokrit, munafika, kanë pas idhujtar, edhe kështu me radhë, edhe kanë pas pra atyre pra që i kanë pasu pejgamber, dhe secili pejgamber vjen me pasuesit e tij. Pra jo me yunfiqu fi suri fatatuna afwaja është për qëllim fryrja e dytë e surit, pra ditë kur i fryhet surit dhe vini grupe tek Allahu subhanahu wa taala. Pastaj Allahu thotë wasuilatil jibalu fakanat saraba, dhe kodrat shkulen dhe bëhen pluhur, pra si val rrezesh. Andaj të gjitha këto kodra që i shohim në gjigantët e palevishme, atë ditë pra do të shkulen, bilen e disa argumente kanë që do të fluturojnë për hava, dhe do të bëhen pra pluhur edhe hi, pra do të bëhen haba'an manthura, pluhur edhe hi, dhe normalisht kështu ka treguar Allahu subhanahu wa ta'ala. Për atë arsye Zoti xhalla wala pra është ai i cili i ka kriju pra këto kodra gjigante, dhe ai apo me urdhën e tij ato kodra shpërbëhen edhe bëhen pluhur dhe hi me lejen e Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe normalisht ka krijesa të cilat ju kanë nështruar Allahu azza wa jall, por edhe ka krijesa të tjera që nuk kanë nështruar Allahu subhanahu wa ta'ala. Pastaj Allahu azza wa jall thot inna jahannama kanat mirsada. Jahannemi është në prit pra për zullumçarët, për kriminalet, mendjemdhajt, arrogantët, idhujtarët, pra është zjarr apo vend të cilën e ka krijuar Allahu azza wa jall, është krijesë gjigante që ka përgatitur Allahu azza wa jall për armiqtë e tij, për ata që e kanë refuzuar fjalën e Allahut azza wa jall, dhe ata do të hynte, dhe Zoti xhalla wala alhamdulillah falë Allahu azza wa jall për shkak të refuzimit dhe për shkak të rebelimin i dënon këto krijesa dhe këta njerëz që e kanë refuzuar ligjin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Kanat mirsada, pra është në prit, që do thot ai i prit banorët e xhenemit, bile atë shumë futen të, saqë Allahu i thot halim talati wa taqulu hal min mazid, ai mbushur, ai thot akama, që do thot xhenemi i prit të gjithë njerëzit, edhe besimtarët edhe jo besimtarët, për shkak se të gjithë kalojnë ka xhenemi edhe e shikojnë të merren e këtij xhenemi, disa prej tyre të merruan vetëm shikim, e disa prej tyre dhe futen te Allahu na rujt. Për këtë arsye Allahu azza wa jall pra na ka bërë që ata që janë me iman dhe devotshmëri, që të kalojnë pra urën e siratit që është mbi xhenem, kurse idhujtarët, mushrikët do të hudhen te dhe nuk do të kalojnë pra urën e siratit, dhe do të futen në xhenemin e Allahut azza wa jall. Thot Allahu azza wa jall wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Dhe nuk ka asnjëri prej juve, thot Allahu azza wa jall, besimtar jo besimtar, që nuk do t'i afrohet atij xhenemi. Ky pra xhenemi është vendkthim i don, është xhenemi është vendimi i kryer i Allahut azza wa jall, që Allahu azza wa jall e ka caktuar të gjithë, pra do të kalojnë ka xhenemi, do të afrohen atij, do të kalojnë pranë tij, mirë pa Allahu thot thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Allahu azza wa jall thot do të kalojnë atij edhe devotshmit, edhe zullumçarët, edhe idhujtarët, të gjithë do të kalojnë pranë xhenemit, pra mirë po thot Allahu azza wa jall, ne do t'i shpëtojmë ata që kanë qenë të devotshëm, ata që kanë respektuar Allahun azza wa jall se kanë qenë në dunja, ata që i kanë çuar amanetet e Allahut azza wa jall në vend, ata që e kanë pasu librin e Allahut azza wa jall, sunetin e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, thumma nunajji alladhina ittaqaw. Do të shpëtojmë këta nga tmeri i xhenemit, edhe pse këta kalojnë mbi xhenem, edhe pse këta kalojnë përballë xhenemit, edhe pse shohin me sytë e vet tmerrën e xhenemit, mirë po Allah thot këta do t'i shpëtojmë që mos binë poshtë urës rjatit, edhe mos t'i gëlltis, edhe mos t'i kaflojnë nxehtësia e xhenemit, wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya.
Kurse sa i përket zullumçarët, Allahu thot do t'i lojmë aty të gjunjëzuar në zjarm të xhehenemit, Allahi na rujt. Pra kanat mirsada, që do thot xhehenemi i prit këta njerëz, edhe normalisht i dhanon. Lidh padhina ma'aba. Allahu azza thot xhehenemi është vend strehim i arrogantëve, atyre të cilët janë treguar arrogant karshi ligjeve të Allahut azza wa jall, arrogant karshi argumenteve të Allahut azza wa jall, arrogant karshi robëve të Allahut azza wa jall, duke i bërë zullum, dhe ky vend strehim do të jetë për ta. Lidh padhina ma'aba, labithina ahqab, labithina fiha ahqaba. Pra aty do të mbesin për tër kohën, pra për gjithmonë do të mbesin në xhehenem, dhe kjo mbetje është poshtrim për ta, dhe normalisht është dënim prej Allahut azza wa jall, që Allahu azza wa jall i dënon ata dhe nuk janë ndërprerën dënimin atyre për shkak pra që ata kanë qenë vazhdimisht në idhujtari. Për arsye Allahu azza wa jall thotë inna Allaha la'ana al-kafirin wa a'adda lahum sa'ira khalidina fiha abada la yajiduna waliyan wala nasira. Allahu i ka mallkuar idhujtarët, Zoti xhalla wala, wa a'adda lahum sa'ira, dhe për ta ka përgatitur zjarr të nxehur fort, khalidina fiha abada, do të qëndrojnë për gjithmonë në zjarr, la yajiduna fiha waliyan wala nasira, nuk do të gjejnë aty mburoj e as kush t'i ndihmoj atyre pra në xhehenem. Ashtu siç kanë jetë gjatë idhujtarët në dunja, duke e pengu për hapjen e fesë Allahut azza wa jall, duke i bërë shirk dhe idhujtari mëngjes dhe mbrëmje Allahu subhanahu wa taala, për këtë çështje Zoti xhalla wala do t'i dënojë ata nesër para tij subhanahu wa taala. Pastaj Allahu thot la yadhuquna fiha bardan wala sharaba. Aty ata nuk do të shijojnë as freskim e as ndonjë pije. Pra, nga se zjarmi i xhehenemit i tërë është me xhemba, me thera, me pije të cilat janë qelb i cili del dhe rrjedh nga trupi i njerëzve gjatë djegjes së tyre, dhe këto gjëra pra i pinë ata, nuk do të kenë ujë të freskët të freskohen, por ujë i cili është i vluar, shumë i përvluar, dhe ujë i cili u shkyn atyre trupat e tyre, barqet e tyre, dhe u përvlon pra edhe lukthin e tyre për shkak të nxehtësisë së madhe, dhe këta normalisht pra që do të pinë si pije të qelbura, të ndezura dhe të vëluara, dhe të gjitha këto gjëra janë të hidhura për ta për shkak dënimit të Allahut azza wa jall, si pasojë e rebelimit të tyre ndaj Allahut azza wa jall sa kanë qenë në dunja, dhe kështu ta i përjetojnë dënimet e Allahut azza wa jall illa hamima wa ghasaqa, para përveç ujit të val dhe ujit që është i qelbër, pra i cili zakonisht ky ujë pra ky lëng vjen pas djegjes së lëkurës, ky lëng pra mlidhet të bëhet, dhe ai do të jetë pra vend ku pin ujë xhehenemlit, përpos është i qelb, i fllist, i keq, me herë të dytë pra është i nxehtë, i përvluar, që do t'ja përloj pra trupat, barqet dhe lukthet e atyre që e pinë, Allahi na ruaj, dhe këto do t'jenë pra pijet e banorëve të xhenemit, që këto pije vetëm i ashtojnë atyre mjerimin, vetëm i ashtojnë atyre dënimin, dhe këto pije as nuk ja largojnë etjen, as nuk i afreskojnë fytyn dhe barqet e tyre. Jazaa wifaqa. Allahu azza thot këto dënime që po i dëgjoni për banorët e xhenemit, dhe që do të kenë ata sigurt prej Allahut azza xhela kanë këtë garancë, il jazaa wifaqa. Kjo është ndëshkimi merituar nga Allahu azza wa jall për shkak të rebelimit të tyre ndaj Allahut azza wa jall sa kanë qenë në dunja. Pra kjo hyrje në xhenem dhe këto dënime janë si pasojë e veprave të tyre. Për arsye pra shpërblimi në Islam është sipas llojit të veprës. Kanë bërë idhujtari, kanë bërë shirk, e kanë refuzuar fenë Allahut azza wa jall, dhe për shkak të këtyre gjërave Allahu i fut ata në xhenem, u jep pije të vluara, të qelbura, ushqime të fllishta, dhe kjo është nga aspekti i shpërblimit, pra që Allahu azza wa jall i shpërblen ata për shkak këtyre veprave. Wifaqa, pra i merituar, që do thot varësisht nga veprat që i kanë bë ata, Allahu azza wa jall nuk i bën padrejti askujt, edhe kështu Allahu azza wa jall sipas veprave i dënon, dhe sipas meritimit të dënimit Allahu ja jep atyre llojet e dënimeve. Pastaj Allahu azza wa jall tregon shkaqet se pse këta njerëz Allahu i dënon kaq dhëmshëm, pse këta njerëz pra Allahu i fut në xhenem subhanahu wa taala. Tha Allahu azza wa jall innahum kanu la yarjuna hisaba. Na i dënojmë kështu ata dhe i fusim xhenem, nga se ishin prej atyre pra se nuk pritnin
se do të jepni llogari për Allahut Azza wa Jall, nuk pritni se Allahu do t'i dënoj për shkak rebelimit të tyre dhe nuk shpresonin takimin me Allahun subhanahu wa taala dhe e mohonin një gjë të tillë sa kanë qenë në dunja. Pra nuk friksuashin nga dënimi i Allahut Azza wa Jall, nuk besonin Allahun subhanahu wa taala, edhe si pasojë e këtyre gjërave ata nuk bën vepra të mira, u largun nga veprat e mira, bën zullume pa drejtësi, bën shirke idhujtari në dunja për shkak se nuk shpresonin innahum kanu la yarjuna hisaba, pra nuk shpresonin që një ditë kanë me dalë para Allahut Azza wa Jall, kanë me dhënë llogari para madhrisë së Allahut Azza wa Jall, se Allahu ka më dënuar për shkak të rebelimit të tyre, se Allahu ka më fut xhenem, se Allahu ka kriju xhenem për të rebeluarit, wa kunna nukadhibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin. Për shkaqeve që Allah i fut xhenem, nga se ne kemi mohuar ditën e llogarisë, daljes para Allahut Azza wa Jall, hatta atana al-yaqin, derisa erdhi e vërteta dhe pa me sytë tonë se më kemi dalë para Allahut subhanahu wa taala, wa kadhabu bi ayatina kidhaba. Nuk është vetëm kjo që i fut në xhenem, por ata i përgënjështronin argumentet e tona me një përgënjështrim të madh. Sa herë që i dërgonin atyre pejgamber, ata refuzonin, e maltretonin bile e mbysnin, dhe sa herë që vinin ajetet tona, ata i kthenin shpinën ajeteve tona. Për të arsye e kanë mohu pra argumentet kuranore si me aspektin me zemër, si me gjuhë, ashtu edhe me veprime. Për atë arsye Allahu ka thënë: "Man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuru yawm al-qiyamati a'ma." Kush ja kthen shpinën udhëzimit të Allahut Azza wa Jall, fesa Allahu subhanahu wa ta'ala, pra ai ka më pas jetë udhëzim si në këtë dunjë, por edhe botën tjetër kemi marrë gjallë të verbër. Andaj njeriu duhet me pas kujdes që mos me i përgënjështru argumentet e Allahut Azza wa Jall, me i nështru Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe për ajete është për qëllim argumentet e shariatit, qofshin ato ajete kuranore apo qofshin edhe argumentet profetike të Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nga se njeriu mund të mashtrohet me ranzina, mirë po asnjëherë nuk duhet me thonë se immoraliteti është halal, por e din që është haram, e pranon që është haram, e ka ndaluar Allahu, mirë po është mashtruar dhe e ka mundur epshi nefsi dhe shetani mallkuar dhe në kara në këtë gjuna. Por ta mohin gjithë të tillë, ai mohim pra e çet njeriu pra nga feja Allahu Azza wa Jall dhe e fut në rangun atyre që u kadhabu bi ayatina kidhaba, dhe i përgënjështronin argumentet e tona, qofshin kuranore apo profetike këta njerëz. Wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba. Allahu Azza wa Jall thot, dhe çdo se ne e kemi ruajtur me shënim të saktë. Në këtë ajet apo në këtë kontekst i ajeti, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ky libër nuk kalon sen pa shënu, nuk kalon sen pa evidentu, qoftë e madhe ose e vogël. Iqra kitabak. Lexoje librin tënd, o kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, dhe kështu ti mjafton me qenë llogarit i vetes sonde. Ajeti i lartë pcekur kanë në surën Kaf, ky në surën Isra, që Allahu tregon që ky libër apo ky evidentim do të bëhet nga melekët normal, edhe do të vendoset pra në faqen e çdo njeri apo në qafën e çdo njeri, do ta ketë si lloj fluturake dhe të gjitha veprat do të jenë të evidentuara, qofshin fjalë apo vepra. Për arsye Allahu ka thënë: Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Në surën Infitar, pra kemi melekët e ndershëm të cilat ju shënojnë veprat tuaja dhe dinë se ju çfarë veproni. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Nuk mund vakin njeriu me nxjerr një fjalë nga goja e tij e që mos ketë një përcjell që ta shënoj atë fjalë. Andaj kjo ndodh me dinë Allahu Azza wa Jall, dhe se Allahu nuk ka pas nevojë që të angazhojë këtë melekë, por nga urësia e tij subhanahu wa taala i ka angazhuar këtë melekë të cilat nuk e refuzojnë urdhrin e Allahut Azza wa Jall dhe i nënshtrohen totalisht Allahut subhanahu wa taala. Dhe besimtari beson që këto janë krijesat e Allahut Azza wa Jall të ndershme, të cilat i nënshtrohen Allahut Azza wa Jall. Andaj wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba, çdo gjë pra e kemi ngritur apo e kemi ruajtur me shkrim të saktë, dhe çdo gjë do del para Allahut Azza wa Jall, sado madhe qoftë, sado vogël, ajo ka mu evidentuar, edhe ka më dalë shesa zinese para Allahut Azza wa Jall. Fadhuqu falan nazidakum illa adhaba, ayu pra vuani dënimin e Allahut Azza wa Jall, nga se ne nuk do t'ju shtojmë kush lecim, por do të keni vetëm vuajtje nga Allahu Azza wa Jall, vuajtje të cilat janë të njëpasnjëshme, djegët trupi, djegët lëkura, pastaj Allahu e udhon trupin dhe lëkurën që të kthehet në gjendjen e mëparshme, në mënyrë që ata të shijojnë më mirë edhe më shumë dënimin e Allahut Azza wa Jall, si shkak i rebelimit të tyre ndaj argumenteve të Allahut subhanahu wa taala. Fadhuqu, pra disa bietarëve kanë thënë që kush është ai i cili flet kështu, pra shihoni dënimin, kanë thënë disa prej që është Allahu Azza wa Jall, pra Zoti xhelalu ala ju flet pra xhenemlive si lloj nënçmimi i tyre, dhe disa prej dietarëve kanë thënë që Allahu Azza wa Jall pra ju flet këtyre njerëzve, që ju flet xhenemlive, mirë po disa prej tyre kanë thënë që ka mundësi me qenë edhe pra edhe Maliku roja i xhenemit, që xhenemlit
do të lypin pra nga maliku që Allahu t'ja lehtësoj dënimin. Wa nadaw ya Malik liyaqdi alayna rabbuk qala innakum makithun. Dhe thrasin o Malik, Maliku është meleku gjigant që është roje xhenemit, liyaqdi alayna rabbuk, le ti çroje me neve hesapa zoti jot, le të na shfarozën, na na boje pluhur dhe hi. Se s'pomoj me përballu dënimin, le të na zhduke krejt. Ata thot Maliku qala innakum makithun, ju do të jeni përgjithmonë në xhenem, andaj fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Mendimi i saktë është që ju fola Allahu azza xhenet libe, ju fola ashtu edhe xhenem libe, fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Pra heshni rënë xhenem, nga se nuk do t'ju shtojmë më asgjë tjetër deri në pakufi, vetëm se do t'u shumëfishojmë, do t'u zmadhojmë dënimet në xhenem, edhe do të keni dënimet e pandërprera. Allahu xhalla wala na rujt. Andaj Allahu azza xhel pra i flet. Për atë arsye ka thënë Allahu azza xhel këtë kontekst, innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa imanihim thamanan qalila ulaika la khalaqa lahum fil akhirah wa la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilayhim yawm al-qiyamah wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Ata të cilët pra për një vlerë të pakt e shesin besën që ja ka dhënë Allahu azza xhel dhe ndryshojnë zytymet e tyre. Allahu azza xhel ulaika la khalaqa lahum, për ta nuk do të ketë mëshirë as pak Allahu azza xhel në gjykimit. Wala yukallimuhum Allah, edhe Allahu nuk do t'u flasë atyre, edhe nuk do të shikojë në gjykimit, nuk do t'i pastrojë nga gjunohat, nuk do t'i afal gjunohat, dhe do të kemë dënim të dëmshëm nga Allahu subhanahu wa taala. Për këtë arsye ka thënë Allahu azza pejgamberi alayhi salatu wasalam në hadithin që e kanë nxjerrë Buhari dhe Muslimi nga Abu Huraira, ma minkum min ahadin illa sayukallimu rabbuh, laysa bainahu wa bainahu turjuman. Nuk ka asnjë prej juve që mos t'i flas Allahu azza wa jall, Zoti i tij, që mes tyre nuk ka ndërmjetësues, edhe nuk ka nevojë për përkthyes, apo nuk ka nevojë që të ndërmjetësoj për ta dëgjuar fjalën e Allahut azza wa jall, nga sa Allahu azza wa jall do t'i flas atyre. Disa prej ulemave kanë thënë që është për qëllim këtë ajet kuranor që cekëm, pra fadhuqu falan nazidukum illa adhaba, rrin xhenem edhe mos bëni shumë zhurmë, nga se ne vetëm do t'u ashtojmë juve dënimet dhe nuk do ja do presim, kanë thënë që është për qëllim pra roja i xhenemit, disa prej tyre ose disa prej tyre kanë thënë për ulemave është për qëllim pra baliku që është roja kryesore i xhenemit. Falan nazidukum illa adhaba, që do thotë kjo është vërtetim që nuk ka ndërprerje të dënimit, andaj për këtë arsye prej tashit mu humbni shpresë që kam ia lecu Allahu azza wa jall dënimet. Kurse grupi i dytë pra do të jenë ata të cilët do të shijojnë pra shpërblimet e panumërta të Allahut azza wa jall, dhe ata do të jenë prej të lumturve që ju kanë nështruar Allahu sa ka qenë në dunjë dhe i presin shpërblimet e panumërta tek Allahu subhanahu wa taala. Për këtë kategori dy njerëzve do të vazhdojmë në ligjëratën e ardhshme duke mos dashur që ta zgjashim këtë ligjërat. Andaj me neve ishte sot pra vërtetimi i dytës së gjykimit, me neve ishte sot pra kategoria e cila do të jenë të dëshpëruar ditën e gjykimit, ata janë të rebeluarit ndaj argumenteve të Allahut azza wa jall, nga sa ata i kanë përgënjeshtruar argumentet e Allahut azza wa jall, edhe se kanë besuar ditën e rejallës dhe se kanë besuar takimin me Allahun azza wa jall, se Allahu ka më shpërbly ose ka më ndëshkuar për veprat e tyre këqija. Si pasojë këtyre veprave Allah i fun xhenem, edhe do të kenë pije të cilat janë të vluara, të çelbura, dhe normalisht dënimet do të kenë të pandërprera nga Allahu subhanahu wa taala. Zoti xhella wala mos na bof nga kjo kategori e njerëzve të shëmtuar, kategoritë të cilën e fut Allahu azza wa jall pra në xhenem, kategoritë të cilës Allahu azza wa jall pra nuk do t'i flet, Allahu nuk do t'i pasojë nga gjunohat, Allahu azza wa jall pra nuk do të ketë pra mëshirë ndaj tyre dhe nuk do t'i pasojë nga mëkatet, përkundrazi Allahu azza wa jall do t'u jap dënim të dhëmshëm. Allahu mos na bof për tyre. Në ligjëratën e ardhshme do të shkojmë për kategorinë e dytë të lumturit që do të jenë në xhenetin e Allahut azza wa jall me përplot begati të panumërta. Zoti i mëshmirë, walhamdulillahi rabbil alamin.